Pra vlerësimet janë rreth 14.000 përdorues të drogave. Faktor primor, pse përdor drogë dikush është sepse dëshira për të takuar grupit. Nëse krahasojmë për shembull të drogat dhe të alkooli, është substancë që ne e marrim në organizmin tonë e përdorim, edhe ajo modifikon, ndryshon impulset e ndryshme në trunin tonë, korën e trunit e tjera. Po, ka sukses. Ka. As pak nuk është e vërteta që thoi njëherë gjanki, gjithmonë gjanki, pra njëherë përdorus, gjithmonë përdorus. Prindrit merren me gjonat e veta, mas shkolla, se ku kthehen nga puna, është diçka që nuk shkon. Nuk mjafton veç me qenë në restoran, bashkëtit me ta, më shku dhe në restoran, atë në kjo ka erdin më kone pëzdeshme, edhe pse fëmija nuk na e thojnë njëve ato direkt.